Ekonomia u kreditua me rreth 795.6 miliard lek në muajin qershor të këtij viti sipas tadhënave më të fundit të Bankës së Shqipërisë. Ndërkohë në muajin maj kredia për ekonominë regjistroi një total prej 782.9 miliard lek. Pra rezulton se në harkun kohor të një muaji, kredia u rrit me rreth 1.6% me një shtesë prej 12.6 miliard lek. E matur me qershorin e vitit të shkuar, kredia këtë vit rezulton 11.5% më e lartë me një shtesë prej afërsisht 82 miliard lekësh apo afro 800 milion euro. Kjo rritje atribohet kryesisht zgjerimit të kreditimit të korporatave të tjera financiare. Nga ana tjetër edhe kredia për biznesin nga shënuar një përmirësim të dukshëm. Nga 438.2 miliard lek në maj, ajo është shtuar me më shumë se 9 miliard lek në qershor, duke arritur në rreth 447 miliard lek. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar, kredia për biznesin është rritur me rreth 10.6%. Por si paraqitet kredia sipas valutës? Nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë duket se kredia në valutë është paraqitur po ashtu me rritje. Në muajin qershor, kredia në monedhën e huaj për bizneset është rritur me 2.8%, ndërkohë që kredia në lekë ka shënuar një rritje më modeste se ajo në valutë me 1.3% krahasuar me muajin maj. Po ta shtrim analizën e harkun kohor të një viti, shohim se kredia për bizneset në valutë është rritur me 5.8% në qershor të këtij viti, krahasuar me qershorin e vitit 2023, ndërkohë në monedhën vendase ka patur një rritje të fortë prej 16.5%.